Ky emision mbështetet nga Javën që lan pas së ndoqët. Vetura u përgatit e u drejtua karoseria në disa vende ku kishte nevoj. Materialet që përdoren janë shumë kualitative që jetëgjatësia saj të jetë më madhe. Kujdesi është primar, andaj edhe detajet më të vogla janë të mëdha për nga rëndësia. Ndërkaq, sot po nisim aty ku e lam një javë më parë. Pjesët që janë punuar po fillojnë të gërryhen. Një ransore Shkodas është më e dëmtuar, andaj ajo duhet të duket sikur të ishte e re. Prandaj, po përdoren të gjitha produktet e nevojshme.
po thuaj se jemi në përfundim të punës me këtë, ndërsa në pjesën tjetër kolegu ynë është duke bërë dëmontimin e dyrve. E pasi të larguam pjesët që nuk duhet të prek ngjyra, do të fillojmë me diçka tjetër. Ne do të kthehemi pas pak me një golf të shtetit interesant dhe që pretendon që në Drag Race të fitoj vendin e katërt. Pasi të kryet dëmontimi i pjesëve nga dyert, kolegi ynë do të bëjë kontrollin detale në secilën derë, a ka nevojë për ndonjë përmirësim apo vetëm të bëhet përgatitja për ngjyrosin. E pasi të larguam pjesët që nuk duhet të prek ngjyra, do të filloj me diçka tjetër. Ne do të kthehemi pas pak me një golf të shtetit interesant dhe që pretendon që në Drag Race të fitoj vendin e katërt. Pjesët që duaj të punoheshin, më shumë kam përfunduar. E tash punis, gëryrja e tavanit të veturës. Edhe dyert duhet të punohen me kujdes, pasi që njëra nga to dëshiron trajtimin të gjatë. Po vazhdojnë të gjitha pjesët e saj. E ne po shkëputemi me detajet e pasatit të ri, i cili vjen me një teknologji teje të avancuar.
pasi pjeset u gërryen, do të vendosim produktin e quajtur shpritzke. Të fundit e kemi zgjedhur të markës Troton që është i prodhuar në Poloni e që shërben si mbushës. Ka cilësi shumë të mira duke ofruar e garantuar mbrojtje dhe izolim perfekt. Aplikohet shumë lehtë dhe nuk lën gabime. Mirpo, njëherë duhet të pastrohet mirë. Si kjo procedur të përfundoj, do të nisim me vendosjen e troton shpriskitit. Sa të thatë, mos arroni të nashkruani në faqen ton zyrtare në Facebook Drive Zone. Shihemi javën tjetër, vikend të këndshëm.